Në ka qëllue dashnoria babës maloke. Një duar të gjithë, zotri. Tani, zotri, a ju tash se keni sizë të bindume. A të si dhe veti. Mome, etë. Shikoni, zotri, janë me garanci. Shikoni vërtës. Wow! Ju lutemi, zotri, e ca țuni me garanții, George Jingo. Poți să mă mi voi. Da. Printa pe ce te zgenuti. And prr. Oa mami, si la vet. Hai să le mă pesi de mai acum. Ia pe babine să nu. Wow. Ata zgenem ia pe țuni. Bade, e never. E an, se bre, se mur martor, se nem nuce. Se të nuce, ton ta i kese se rane ka qip, tje dhe qunim asë. Nuce e ban vërës, qunim ban. Tje dhe qunim dhika e tjerë. Bërto, vetëm ka i nori ka ka desh nuce, si kom qaqës. E ne vërës, lu e bini. E në tërës, e përës. E ne kërës, e ne vërës. E në tërës, e përës, e përës. E arrunt, arrunt, arrunt că arrunt. E prrrr. E de cunii să trii, de ce lăi ții să trii în lume. Ua! Ua, mami, mai e bambi. Shikoni, să trii, haide că George-i cu tu. Shikoni. Wow! Apen me vërtës, qunit i kanë qëlluar me tërtës. Shigoni, zotri, në Itali kushtojnë 20 euro, përshë e zotri. Aje qunit këmë, i fo qunit si, me vërtës, sa di fo qunim si, i ka me garanci, e ti angë shakto si. E duar të kje, për qunit prej. O vjofs, o trashgofs, o martofs, me grue, me grue mësë këtë rofs, babë e nëmën mësë jarrofs, se kanë bërë kokën. Hajde vërë, po të të qëtë.